Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. 1404, në Konstantinopoj, lindi Konstantin Palaeologus. Më 1429, ai do të bëhej perandori Bizantit dhe mori emrin Konstantini i 11. Tet shkurt 1740, Lorenzo Corsini, ose Papa i Verbër, ndërron jetë në moshën 87 vjeçare pas 10 vitesh në detyrë. Papa quhej Klementi i 12 për nder të Papa Klement Albanit. Më tet shkurt të vitit 1920, 8 vjet pas pavarësisë, qyteti i Tiranës zyrtarisht u shpall kryeqyteti i Shqipërisë. 8 shkurt 1949, kardinal Mincenti i Hungarisë u dënua për tradhëti. Viti 1971, çelët tregu i letrave me vlerë, nis zyrtarisht punën bursa amerikane e Nasdaqut. Më tet shkurt të vitit 1999, ushtria qlirimtare e Kosovës me një deklarat publike njofton se me fillimin e bisedimeve në Rampuje, regjimi i Miloševićit kishte intensifikuar sulmet kundër shqiptarëve të Kosovës. Viti 1999, Organizata Amerikane për të drejtat e njeriut, Human Rights Watch, publikoi raportin me titull Java e terrorit në Drenicë, ku përshkruhet se si forca speciale serbe masakruan 34 civil. 2003, qeveria gjermane refuzoi një rezolutë të re të Kombeve të Bashkuara, ku parashikohej sulmushtarak ndaj Irakut. 2003, në Kosovë u formua Organizata Serbe të Bashkuar me urdhër të Beogradit, në krye të saj u vëmë një pjesëtar i shërbimit sekret serb. 2008, Nebraska ndaloi përdorimin e karrikës elektrike si mas ekzekutimi për të dënuarit me vdekje.